72 vite më parë, më 10 të torë 1927, në një akt të pashembuld të eliminimit e elitës e kombit shqiptar për interesa pushteti, diktatura komuniste pushkatoj 16 veta, 5 prej të cilëve deputet në një gjyq të montuar që ka hyrë në histori si gjyqi i parë i dënimit të deputetve. Me vendim të vet diktatorit, dhe me frimzim bolshevik në Shqipri po grisej dhe formalisht veli obozitës politike dhe përfajsues nga të gjitha krahinat e vendit. Intelektual me formim përendimor, klerik të njohur e të angazhuar aktivisht në luftën kunder pushtuazve të huaj, si edhe tribun të lëvizjes për reshtimin e Shqipris në kratë të demokracive përendimore, u denuan me pushkatim dhe vendimu e egzekutua me urgjensë brënda dy javësh në përmjet një vrasi e mizore masive në Amalin me Gropa. Pinjol të familjeve të njohura e me tradita patriotike unëzorën para gjyqeve politike. Në përpjekje për të shkateruar një herë mirë që fardolloj opozite që mund të prodhonte të shqiptare ndaj sistemi diktatorial komunist, që po impononte të klikat të ardhura në pushtet me dhunën e pushkës. Pas gjyqit dhe partë të deputetve, ku gjelati ishte përkujtesur të përzidh personalisht nga Shkodra, Tirana, Gjerokastra, Dibra, Lushnja, apo edhe Prishtina, me urdhër të vetë diktatorit, pati pa edhe dy valtë të tjera gjyqësore në vitin pasardhës, ku me vrasja, pushkatime, apo me burgimet e përjeqme u denuan 15 deputet dhe 10 tra bashkë të tyre. Duga analizuar terrorin, u dhe heqa Gjahile vlerësoj se e kise likiduar një herë e mirë rëzikun e krijimit të një opozite politike në vend, Kjo si pas vet dokumenteve të sigurimit të shtetit, ishte arritur për mes torturave që njërzore, si elektroshoku apo lënje pa ushqim për një vdekjet nga dalt, tortura që u përdorën, bëjajkën në një kombi e si pas një manualit të vërtet shkombëtarizuas. 72 vjetë më vonë, ndjehemi krenar për deklaratat që ata deputet të të së vërtetës të mendimit shqiptar dhanë në gjyqin e montuar. Ata u shprehen troqë se nuk e donin regjimin që ishte ngritur në Shqipëri, se ata ishin organizuar e po vërpi që ishin për një Shqipëri si Evropa, një Shqipëri me demokraci përendimore. Për kundër dhunës që njërzore, ata e dolin zotë orientimit përendimor të Shqiptarve dhe e deklaruan botës se komunizmi nuk ishte një zjedhi e lire popullit Shqiptar, por një regjim që u instalua dhe i unponua popullit me dhune me gjak dhe që u mbajt me dhunë e me gjak. 72 vjetë më vonë në Shqipëri kemi një parlament monist, ku qdo ditë mendohet si të prodohen ligje për të vjedhur e plachkitur shqiptarët dhe e pasurit e tyre. Për të ndaluar opozitën politike e median kritike, 72 vjetë më vonë, regjimi autokratiko kriminali drejtohet opozitës politike me të njëjtën terminologi, si që drejtohet gjelati grupit të deputetve duke e quajtur një forës të erët e cila do të marrë pushtetin por si shtë në mëson hisoria në kalën në trashgimi edhe përpjekja grupit të deputetve, askush mund të ndalë ëndre në një populli, lirin e ti, fatin e ti. Pati Shqipris është i shkruar dhe është në Europë. Ata që përpichen të ndalin këto odhëtim do të rëpërohen si etrit e tyre. Filimisht, do të rëpërohen për firmat e tyre, Dikur firma përshkatimi e sot firma për vjedhe masive dhe dhunimet e pronës dhe lirive të qytetarve, e më pas, do përgjigjen individualis për përgjigjësit e që kanë për bajtjen peng të vendit. Duke përgjituar beteje në grupit të deputetve, kemi detyrim të ruajmë lirin dhe demokracinë, Ato kërsenohen sot nga karikatura e brezit të dytë të diktaturës komuniste, të shëndërruara në një aradhë pakombë, që ka vetëm një kult, vjedhjen. është një betej e re dhe të gjitha forësat demokratike, trashtgjimtare politike të platformës e paracitur nga grupi deputetve, janë thirur në skenën e historisë për ta fituarat të bashk me të gjithë shqiptarit të ndershëm dhe patriotë.